Bora Zemani tregon për tatuazhin më të rëndësishëm, ja kujt I dedikohet. Tema e sotme në program kanë qënë tatuazhet, gjdo gjë nisi me rëfimin e njërit prej konkurentve I cili tregoj se gjatë takimit kishë bërë tatuazh këngëtaren e njohur Defina Zeqiri. Emri konkurentit është Kristi dhe këtë gjë, aja tregoj Alesjes vajzës me të cilën ndodhej në takim. Në studio e tha se nuk e ka përmendur si detaj pasi shumë njerëz e kanë gjykuar për veprimin që ka bërë. Nga ana tjetër vajzat nuk e kishin problem. Gjatë bisedës Ariani tha me shaka që vetëm të dashurat mos t'i bëjnë tatuazh. Në atë moment Bora pyet Arianin nëse ai ka tatuazh, por Ariani u përgjigj jo duke qeshur. Të njëjtën pyetje ka bërë dhe Laureta Borës e cila u përgjigj. Po kam, unë I kam të gjitha me kuptim. Nuk paraqykoj asnjë që I bën tatuazhet, mund të pëlqejnë edhe gjërat veçanta të bukura thjesht për t'i patur në trupin e tyre, pa patur ndonjë kuptim të veçantë. Por unë gjithmonë zgjedh që tatuazhet e mia t'i kem të vogla, por me kuptim shumë të madh. A ke ndonjë tatuazh për arborin? Djalin e pyet Bora Zemanin, dhe sigurisht që ajo thot, kam dy flokë bore.